përgjigji. E ka ashtu sikur se cituat dhe unë se vënë dyshim, ndoshta duhet ndryshuar ligji. Kur na ndryshojmë ligjin, atëherë do respektojmë ndryshimin e ligjit. Çështja e dytë që desha të shtroj është në lidhje me përkatësinë e deputetëve në grupet parlamentare. Ka ardhur koha të japim fund provkave. Tashi e cituam, kjo nuk është çështje procedure. Lutem zoti Spahu. Jo, është çështje procedure. Jo, nuk është çështje. Sepse nuk duhet gënjejmë. E tham, e bëm njoftimin tashi mos të rikthehemi. Është një çështje që keni rënë ditën. Dakor, pra. Pozicionimi i deputetëve nuk përcaktohet nga përjashtimet e enveriste të Lulzim Bashës apo përkimet e zotit Enkelet Alibej. Përcaktohen mbi bazën e ligjit. Nuk ka debat për këtë çështje. Ju lutem, zonja Zhupa, ju e heq fjalën, nuk ka debat. Zonja Zhupa, përmbajuni rregullores. Jo, zoti Alibej, nuk do bëjmë më debat. U folët njëherë për procedurë, s'do bëjmë, ja ndërpreva fjallën, po dhe juve do ja ndërpres fjallën, po, zonja Zhupa. Faleminderit, jo, sjarimet, ju lutem, ja u dhash sjarimet. Ne unë këtu bëj njoftimin që vjen nga grupi parlamentar, kjo është dëtyra ime dhe e morët njoftimin. Tani, jo, nuk do bëjmë sjarime këtu, sjaroni ku të doni në parti, po të doni për këtë çështje. Zonja kryetare, faleminderit. Un kam dy çështje. E para, duke u nisur që nga java e kaluar, grup parlamentar i Partisë Demokratike